Mirëmbrëma më të nderuar shikues të CNN, të njihemi me kurset e motit për 24 orë në vim, orë të cilat do të sillin në rajonin e Ballkanit sui të fuqishme, rreshje, rrebeshe dhe mundësi për përmbytje, pasi do të kemi rreshje intensive për 24 orë vijuese. Rrebeshe të shpeshta do të kemi edhe në territorin shqiptar, kryesisht në veri perëndim, më të pakta rreshjet në pjesën tjetër, ndërsa termometri rritet ndjeshëm në mëngjes por edhe në mesditë, duke bërë që vlera më ulët në rang territorit të shënojë 10 gradë, ndërsa maksimumi ngjitet sërish në 30 gradë Celsius. Era do të frysh shpesh herë fort me drejtimin jugor, do të kemi dhe stuhi detare gjatë ditës së nesërme. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme, presim që pas mesnatës prezencë rreshjeve të pakta të shiut, kryesisht në veri perëndim dhe më pas gradualisht gjatë paraditës rreshje të pakta shfaqen në zonat qendrore dhe në të gjithë shtrirjen perëndimore. Mbetet vetëm zona lindore e Shqipërisë pa rreshje gjatë paraditës. Për sa i përket vlerave termike, sikundër e tham, kemi rritje të temperaturave nesër në mëngjes dhe në mesditë dhe në mëngjes. Kemi një minimum rreth 10 gradë në zonat e thella malore në veri, ndërsa në shtrirjen perëndimore termometri mëngjesit ngjitet në 19 apo 20 gradë Celsius. Në pjesën e dytë të ditës kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Rrjedhimisht presin prezencë të rreshjeve në të gjithë Shqipërinë. Megjithatë, rrebesha afërshkurtra priten kryesisht në veri perëndim, më pak në zona qendrore si dhe në skajën jugor. Pjesa tjetër e Shqipërisë do të ketë rreshje krejt të pakta. Për sa i përket vlerave maksimale nesër, me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, termometri shënon 2-3 gradë rritje. Ngjitet maksimumi në zonat malore mbi 25 gradë Celsius, ndërkohë në shtrirjen perëndimore termometri do të shënojë përgjithsisht 28-29 gradë Celsius. 30 gradë pritet maksimumi në zonat jug perëndimore. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Kemi një rënje të temperaturave në mesditën e së premtes, ndërkohë që e premtja do të jetë kryesisht me vranësira dhe me rrebeshje të shpeshta të shiut në të gjithë territorin shqiptar. Sërisht, maksimumi i rreshjeve pritet në skajën veri perëndimor dhe ato jugor, ndërsa rrebeshje më të rralla do të ketë në zonat qendrore dhe ato lindore. Termometri nuk shënon ndryshime për ditën e shtunë, është dita e dielë ajo që në mëngjesin mesditë sjell 2 gradë rënje, duke bërë që maksimumi të zbresë sërish në 26 gradë Celsius, maksimum ky tipik i sinës së vjeshtës. Rreshjet do të jenë të pakta të dielën dhe të shtunën, ndërsa e premtja do të jetë thuajse me rreshje i gjithë 24 orëshi. Të hedhim një vështrim në Ballkan, çfarë do të ndodhë në kushtet e motit për 24 orë të vijim? Republika e Kosovës, Maqedonia e Veriut dhe Malizi. Sikundër e tham, Ballkani në 24 orë të vijim paraqitet në kushte kritike të motit, është Malizi i cili do të jetë gjatë gjithë ditës së nesërme me rrebeshje të shpeshta fillimisht në gjysmën jugore dhe më pas në pjesën e dytë të ditës në të gjithë shtrinë e Malizisë do të kemi rrebeshje sui të fortë aere dhe mundësi për përmbytje. E njëjta situatë për Kosovën, por rreshje disi më të pakta do të ketë në zonat lindore, rrebeshje të pashershme në zonat në gjysmën perëndimore të Kosovës, mundësi më të pakta për përmbytje për Kosovën gjatë ditës së njëjtë, është e premtja ajo që sjell dhe përkeqësim të kushteve të motit në të gjithë rajonin. Edhe Maqedonia e Veriut do të mjaftohet gjatë pjesës së parë të ditës me vranësira, ndërsa pas mesditës kemi shfaqjen e rreshjeve të para të shiut, fillimisht në zonat perëndimore dhe më pas gradualisht përfshin të gjithë Maqedoninë e Veriut. Termometri dhe në rajon shënon rritje kryesisht në orët e mesditës, një rritje më të lehtë në mëngjes dhe në fakt Malizi nesër në mëngjes pritet të shënojë një vlerë minimale rreth 4 gradë. Maksimumi ngjitet në 27 gradë Celsius me gjithë prezencën e vranësirave dhe të rrebeshjeve gjatë ditës së nesërme. Kosova shënon një minimum rreth 6 gradë në Mitrovicë në orët e para të ditës. Maksimumet ngjiten përgjithsisht në 18 gradë në zonat veriore dhe verilindore, por mbi 20 gradë në jug të Kosovës, 24 apo 25 maksimumi ditës së nesërme, Prizreni dhe Gjakova paraqiten mjaft më të nxehtë në orët e mesditës me gjithë prezencën e rreshjeve. Njëjta situatë termike për Maqedoninë e Veriut, ku termometri mëngjesit luhatet nga 6 në zonat më të ftohta deri në 12 gradë në qendër dhe në jug, ndërsa mesdita 26 gradë Celsius maksimumi ditës së nesërme. Të shohim çfarë po ndodh në kontinentin evropian dhe çfarë do të ndodhë për 24 orët në vijim. Dhe në fakt, ka një ndarje horizontale të kontinentit evropian, gjysma veriore paraqitet me vranësira dhe vetëm në një rreshje të pakët, kryesisht mbi Gjermaninë lindore, ndërsa në jug. Kemi një situatë mjaft kritike, shumë të pakta në zonën e Alpeve, kryesisht në Alpet në veri lindore të Europës do të kemi prezencë të rrebeshjeve të shpeshta dhe suhi të forta të erës, është Europa jugore, mesdheu qendror, Italia veriore dhe pjesa më e madhe e Italisë, shumë pak në jug, por kryesisht Italia qendrore dhe veriore, sikundër gjithë gatishullit iberik dhe më së shumti në veri të tij, gjysma veriore e tij do të kenë rrebeshje gjatë gjithë ditës së nesërme, mundësi për përmbytje, suhi të forta të erës pasi një suhi fuqishme ciklonare është vendosur pikërisht në mezeun qendror, zhvendoset nesër gjatë pasdites në Adriatikun verior duke përfshirë
të gjithë Ballkanin. Zona më problematikë është veriu i Ballkanit dhe gjithë brigjet perëndimore të Ballkanit, të cilat do të kenë sui të forta të erës, tuhi detare, sikundër edhe rrebeshte të shpeshta shiu dhe sasi të konsiderueshme të rreshjeve pas ditën e Senites dhe gjatë gjithë ditës së premte. Çfarë do ndodhë me vlerat termike? Kemi një rënje të temperaturave përgjithsisht në shkallë kontinenti, një rënje më të ndjeshme presim në Europën qendrore dhe në veri perëndim ku maksimumet zbresin në 16 apo 17 gradë Celsius, një rënje me rreth 2 gradë presim në Europën jugore, kjo vetëm për shkak të rreshjeve, megjithëse qarkullimi masave ajrore është nga veriu i Afrikës drejt gjysmës jugore të kontinentit, kemi maksimum 26 gradë Celsius për Italinë, po ashtu Madridi pritet të shënojë rreth 26 gradë Celsius, mjaft më të larta janë në Ballkan, 28 mbi Athinë ku rreshjet do të jenë rrebeshe afat shkurtra, ndërsa Ballkani me gjithë prezencën e rreshjeve gjatë gjithë 48 orësh që vjen, termometri do qëndrojë në vlera 30 apo 32 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për 24 orë në vim, bashkë mirupafshim.